Viti 2010 për Kosovën ishte periudhë përballjes me ngjarje të furishme si në skenën e brendshme ashtu edhe atë ndërkombëtare. Opinioni i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që deklaroi se pavarësia nuk bie ndesh me ligjin ndërkombëtar ishte zhvillimi më pozitiv për shtetin e ri, por Kosova u përball ndërkaq me shumë probleme që çuan në zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kulmin e shënoi raporti të dërguarit Këshillit të Evropës Dick Marty, i cili hodhi akuza ndaj kryeministrit Hashim Thaçi për përfshirje në veprimtari të paligjshme, ndërto edhe trafikimin e organeve njerëzore. Në vazhdim, një pasqyrë e ngjarjeve kryesore të vitit 2010 e përgatitur nga korrespondenti ynë në Prishtinë, Besim Abazi. Viti 2010 përfundoi ashtu siç edhe filloi, me debate rreth zgjedhjeve. Por ndërsa fundi i vitit e gjeti Kosovën me debatet rreth zgjedhjeve të përgjithshme të parakohshme, fillimi i vitit u përshkua me debate e përsëritje votimesh në disa komuna të vendit. Njëkohësisht qeveria e vendit ju nënshtrua një ristrukturimi që ishte përlajmëruar që në nëntor të vitit 2009 dhe kur u përmbyll u cilësua si një ndryshim gati i pavarëritshëm. U zëvendësuan 6 ministra dhe u krijua Ministria e Integrimeve Evropiane. Afirmimi i qeverisë së mirë do të vazhdon me personalitetet kredibile dhe energjit e reja, duke vlerësuar lartë punën e secilit ministër në angazhime që ka pasur në suksesin historik që kemi arritur si Republikë e Kosovës. Fundi i muajit prill shënoi një dritje në qeverinë e Kosovës kur forcat e EULEX-it basisën zyrat e Ministrisë së Transporteve dhe Telekomunikacionit. EULEX-i atë botë paralajmëroi veprimin energjik në luftën kundër korrupsionit. Autoritetet më të larta të vendit kritikuan misionin e Bashkimit Evropian për policinë e drejtësinë për mënyrën e veprimit gjatë hetimeve. Kryetari i Parlamentit Jakub Krasniqi tha se ka gatishmëri për bashkëpunim me drejtësinë, por kritikoi mënyrën e veprimit të EULEX-it. Do thot vetë deklarata e ministrit Klima që jam i gatshëm të përgjigjem çdo ftesë, çdo kërkesë që vjen nga organet e drejtësisë, qoftë nga prokuroria, qoftë nga aktësia, qoftë nga gjyqësia. Mendoj që është një përgjigje shumë e qartë. Ne mendojmë që organet e aktësisë, qoftë të Republikës Kosovës, qoftë e EULEX-it, kanë mujtë ta ushtojnë detyrën e vetë në mënyrë shumë ma civilizuese dhe nuk ka pas nevojë të kryhet ashtu siç është kryer. Në muajin korrik në Kosovë qëndroi ish kryeministri britanik Tony Blair, i pritur si hero, ai bëri thirrje për ndërtimin e një shteti të suksesshëm. We did what was right. Ne kemi bërë atë që ka qenë drejt. We did what was just. Kemi bërë atë të drejtën. I did not regret it then, I do not regret it now. Mua nuk më vjen keq për atë, nuk i kam rënë pishman atëherë, nuk i bi pishman tash. And it is wonderful to see the people in Kosovo in their own state. Dhe është mrekullueshme ta shoh popullin e Kosovës në shtetin e vet. My second message Porosia ime e dytë is that you have fought long and hard to create this state of Kosovo. Është që ju keni luftuar shumë për ta krijuar këtë shtet të Kosovës. There is now a new battle. Po tash e keni një betejë tjetër, but a battle of peace. Një betejë të paqes. And that is to see this independent state of Kosovo. Dhe ajo është që ta shohim këtë shtet të pavarur të Kosovës as having a European future. Duke pasur një të ardhme evropiane. Vizita e tij përkonte me pritjen e opinionit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për ligjshmërinë e pavarësisë së Kosovës, një kërkesë që e bën nga Serbia. Opinioni i saj hoqi dyshimet nëse pavarësia e Kosovës binte ndesh me ligjin ndërkombëtar. Ngjarja nxiti reagime të shumta dhe u përshëndet nga autoritetet në Kosovë, të cilat e vlerësuan si një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e re të shtetit më të ri në botë. Por një ditë më herët, gjykata ndërkombëtare për hime luftën në Hag kishte anuluar pjesërisht vendimin për pafajësi ndaj ish kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe 2 bashkëluftëtarëve të tij. Zoti Haradinaj është ende në pritje të procesit gjyqësor atje. Pas opinionit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, Prishtina dhe Beogradi fillojnë përgatitjet për asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, e cila miraton vendimin e gjykatës dhe bën thirrje për bisedime teknike ndërmjet dyja palëve. Me të kthyer në Prishtinë, ish presidenti i vendit Fatmir Sejdiu gjen në shtëpi vendimin e gjykatës kushtetuese, sipas së cilës ai kishte shkelur kushtetutën duke mbajtur postet e 2 fishta, atë të presidentit të vendit dhe të kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Me 27 shtator, presidenti Sejdiu jep fund mandatit të tij. Sot unë kam dhënë dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës Kosovës, që nga 10 shkurti i vitit 2006 si presidenti i Republikës Kosovës dhe i gjithë qytetarëve të saj, kam ushtruar këtë funksion me përgjegjësi
me përkushtim të plot dhe ndërgjegje të pastër. Gjithnjë duke pasur si udhërrëfyes themelor interesin e qytetarëve dhe të vendit tonë të dashur. Unë tërë jetën time i kam respektuar institucionet që dalin nga vota e lirë e qytetarëve. Unë kam punuar për të realizuar vullnetin politik të popullit Kosovës për liri dhe pavarësi dhe kam udhëhequr me përgjegjësi të plot procesin e pavarësimit të vendit tonë. Dorëheqja i pamundsoi atij të jetë pjesë e një prej ngjarjeve të rëndësishme. Me 13 tetor, Kosovën e viziton sekretari amerikane e shtetit Hillary Clinton, e cila rikonfirmon mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për Kosovën. Kosovo and the United States have been partners through war, through the intensive rebuilding that followed the war, and through Kosovo's hard-fought journey to independence. Kosova dhe Shtetet e Bashkuara ishin partnerë gjatë luftës, gjatë periudhës së rindërtimit që pasoi luftën dhe gjatë rrugtimit të vështirë të Kosovës drejt pavarësisë. Që nga fillimi Shtetet e Bashkuara mbështetën të drejtën e Kosovës për të ekzistuar si shtet sovran i pavarur në kufit e kësaj ekzistues të sekretarja Clinton, duke nënvizuar se Kosova duhet të mbështetet në punën e saj të rëndë për të ndërtuar një vend demokratik të qëndrueshëm e të përparuar edhe në paqe me fqinjit. Në këtë kuadër, tha ajo, Shtetet e Bashkuara janë të inkurajuara me dialogun e ardhshëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që ofron mundësi këtyre dy vendeve të zgjidhin çështjet praktike dhe të tejkalojnë pengesat për të qenë fqinj të mirë. Some matters, like the status, sovereignty, and territorial integrity of Kosovo, are not up for discussion. But the leaders of both countries. Disa çështje siç është statusi, sovraniteti dhe tërësia toksore e Kosovës nuk do të diskutohen, por udhëheqësit e dyja palëve duhet të qasin dialogut me mirëbesim dhe respekt për shqetësimet e njëri tjetrit, tha sekretarja Clinton, duke nënvizuar se që nga sonte në Bruksel do të fillojë me zyrtarët e Bashkimit Evropian strukturimin e këtij dialogu, në cilin Shtetet e Bashkuara do të kenë rol mbështetës. We think that the dialogue should start as soon as it is ready, because even though there will be elections here and then. Mendojmë se dialogu duhet të fillojë sapo të jetë i gatshëm, sepse pavarësisht nga zgjedhjet që do të organizohen në Kosovë dhe pastaj vitin e ardhshëm edhe në Serbi, ne besojmë se është në interesin e Kosovës që ai të fillojë dhe të përfundojë sa më shpejt që të jetë e mundur. Shtetet e Bashkuara do të luajnë një rol mbështetës dhe besojmë fuqishëm se do të ketë një rrugë të qartë për dialogun. Ai nuk mund të zgjasë shumë kohë dhe duhet të jetë i përqendruar dhe të japë rezultate, tha zonja Clinton, duke e siguruar kryeministin e Kosovës Hashim Thaçi për mbështetjen amerikane edhe në këtë proces. But I want you to know, Prime Minister, that just as we have been with you on the hard road to independence, we will stay with you. We are your partners. Duhet ta dini, kryeministër, se ashtu siç ishim me ju në rrugën e vështirë të pavarësisë, do të qëndrojmë me ju. Ne jemi partnerët dhe miqtuar dhe jemi shumë të përkushtuar për të ardhmen tuaj, tha zonja Clinton, duke vënë theksin e detyrat që ka Kosova para vetes në përpjekjet për të ndërtuar një demokraci ku do të ketë një zhvillim ekonomik, sundim të ligjit, zgjedhje të lira, të drejta dhe për të nxitur njerëzit e përkatësive të ndryshme etnike që të jetojnë në harmoni dhe të punojnë për një të ardhme të përbashkët. 3 ditë pas kësaj vizite, ish presidenti Sejdiu shpall vendimin për tërheqjen e partisë së tij nga koalicioni qeverisës me Partinë Demokratike, me çka merr fund bashkëqeverisja 3 vjeçare për shkuar me përplasje të shumta ndërmjet partnerëve të koalicionit. Një ditë para këtij vendimi ishte vendosur që Kosova të shkojë në zgjedhjet parakohshme me 13 shkurt të vitit 2011. Qeveria mbetet vetëm me ministrat e Partisë Demokratike deri me 2 nëntor, kur me një mocion vot besimi, Parlamenti i Kosovës shkarkon qeverinë. Fill pas kësaj, kryetari i Parlamentit edhe një herë ushtruesi i detyrës së presidentit shpërndan Parlamentin dhe shpall zgjedhjet e parakohshme. Partitë politike përshpejtojnë kuvendet e tyre zgjedhore si kusht për pjesëmarrjen në zgjedhje, derisa kryeministri Hashim Thaçi rikonfirmohet si kryetari i Partisë Demokratike, ish presidenti Fatmir Sejdiu zëvendësohet nga ish këshillari i tij dhe kryetari i Komunës së Prishtinës, Isa Mustafa. Me 12 dhjetor, Kosova voton në zgjedhjet e para parlamentare pas shpalljes së pavarësisë së saj. Një ditë më vonë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpall se Partia Demokratike është fituese e pasuar nga Lidhja Demokratike, Lëvizja Vetëvendosja, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Aleanca Kosova e Re. Si asnjëherë më parë, fillojnë ankesat për parregullsi, të cilat mbështeten edhe nga vëzhguesit ndërkombëtar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpall vendimin për rivotim në 3 komuna dhe rivotim të pjesëshëm në 2 të tjera me 9 janar të vitit 2011. Debatet e ashpra rreth zgjedhjeve bien në hijen nga mesi i dhjetorit. Raportuesi i Këshillit të Evropës Dick Marty publikoi një raport në cilin kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi akuzohet të jetë i përfshirë në trafikim organesh, narkotikesh dhe armesh.
raportin nga Zlen Beogradin, ndërsa nxitë reagimet të zemëruara në Prishtinë e në Tiranë. Kryeministri tha që hedh poshtë çdo akuzë duke cilësuar raportin si në sulm racist ndaj shqiptarëve. Republika Kosovës dhe qytetarët e saj po përballen ndonjëherë me një propagandë qëllimkeqe që ka si objekt denoncimi ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe udhëheqësit e saj, që ka si objekt projektin e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Për më tepër, qëllimi i përgjithshëm i kësaj fushate është dëmtimi i imazhit ndërkombëtar të shtetit të Kosovës. Raporti skandaloz i anëtarit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës Dick Marty është një tekst i mbushur me shpifje dhe gënjeshtra, të cilat janë riciklim i propagandës më tepër se 15 vjeçare, apo edhe më herët, pra riciklimi i propagandës e vazhdueshme të qarqeve të caktuara që nuk ja duan të mirën Kosovës dhe qytetarëve të saj. Për më tepër, ky është një raport që tenton të njëllos të gjithë shqiptarët në rajon. Viti i ri e gjeti Kosovën me vlerësimet për pasojat e këtij raporti dhe planeve për të penguar miratimin e tij me 25 janar në mbledhjen e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Një punë kjo jo shumë e lehtë kur kihet parasysh se shteti i ri hyri në vitin 2011 me çështjet pasgjidhura nga zgjedhjet e 12 dhjetorit me një qeveri në dorëheqje, pa parlament dhe me një ushtrues detyre të presidentit të vendit. Kosova hyri në vitin 2011 duke u përballur me këto probleme dhe ato të trashëguara nga e kaluara si janë shkalla lartë e papunësisë dhe varfërisë, verjen e vendit jashtë kontrollit të Prishtinës dhe izolimin, me që mbeti vendi vetëm në Ballkanin Perëndimor, qytetarët e cilit duhet kërkojnë leje për të lëvizur vlirshëm. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.